trūnį tik 25 eurų. Aš sada buvau, kad simbolik ehatošme. Kie bongo, aš to slova. Šeko slova. Kta jen tre lidert. Ja, dė, tre. Lidert. Kta ekan Kosovan enčiav, pošin Kosovan čiav jorbito. Ekim. Kta lidert, herpačiavin ar veti, herdan. Herpačiavin, herdan. Mir po, jen t'lidhe në njëri me qëtën, s'kan boqoj një një qëtën. Një i kukën, një. Edhe kanë kryte fort, dru, ka. Ja, së në shojnë për e këta Kosovën gjithë qysh. Jo, jo, Allah nuk o ta, që më po. Klap, këta po është në Kosovën në qaf. Po, që më do këtë? A, tash. Po, kjo ljuga shko. A, ljuga bongo e simbolizën se dikush o ka përzim situatën në Kosovë. Dishka o ka zjetën këtë Kosovë, se shka zot jeti. Stai che sei ciubo? Ciubo, ciubo, bra. Ci faccio il conto? Ja, bongo. Ja, ja, se sono caduto giù. Cire, bra, bongo, cire, sto, ti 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 guhen ma pret. Cire, shka pa ta barmea mea, ci faccio il conto? Ta ci, shka o ka zjetë e këtë Kosovë. Hajde. Si shka pa të doket? I për si mu s'po konë kur gjë ishbaj? Do këtë si kur gjë, po t'i shka o ka zijet. Ha? Po s'ka shërë pa bu njëra. Qup, telefoni. Alo? A u krya? E kum dik për ti që ma hynë këtë punë. E ki një peshpesh ma pi kalibrës. Këtë të ndera të kemi da për gjithë. Ishme me sa vim. Muen, ta bëj të elë më gollë. Iba? Baba për herë. Për herë. Pas ke bo punë për gullushme, ha? Shënjeset ki me më panë në televizionin në parlament. Kalibra bo deputet. Kalibra? Po. Ti deputet? Po. Pse Kalibra deputet? Pse mos po bo? Kalibra në kemi zanatën tonë dukat, ke i default mirë. Qërë e shamalin, bojmë por atë hazër nemi hejna. Pse do më shku mu përzi atje në qëvëri? Hejna jemi? Po. Du më përzi aty në prejnatë në qëvëri jemi. Si përzi aty me na kemi zanatën tonë dukat. Du më përzi bongës në dhe ata njëve për në përzi në zanatë tonin. Pina të më bote putet!